Mirdita, motër Maria Luisa, do doja t'ju bëja një pyetje te Eksodi 32. Te Eksodi 32, vargu 2 deri në 4 dhe vargu 21. po, Eksodi 32, vargu 2 deri në 4 dhe vargu 21, edhe 21. po, vazhdoni motër. Aroni ju përgjigj atyre, hiqni unazat prej ari që janë në veshët e grave tuaja, të bijve tuaj dhe të bijave tuaja dhe mi sillni mua. Kështu tër populli hoqi unazat prej ari që kishin në veshët dhe ja çoi Aronit, i cili i mori nga duart e tyre dhe mbasi i modeloi me dalt bëri një viç prej funksioni, prej metalit të shkrirë. Prej metalit të shkrirë. Atëherë ata thanë, o Izrael, ky është Perëndia yt që të nxori nga vendi i Egjiptit. Vargu 21. Pastaj Mojsiu i tha Aronit, çfarë të ka bërë ky popull, të cilin e ke ngarkuar me një mëkat kaq të madh? Pyetja ime, motër, është si ne të mos i bëjmë të tjerët të mëkatojnë. Ndoshta që të mos i bëjmë të tjerët të mëkatojmë, kjo ndodh sepse së pari unë po kryej mëkat. Po, kjo pra, nëse unë kryej mëkat, atëherë unë e bëj tjetrin të bie në mëkat. Nëse kam një zemrim, atëherë unë fyej personin, i them diçka që e lëndon, ose që zemrohet pra të gjë, atëherë ai do të mëkatoj po ashtu. Prandaj unë duhet të jemi kujdesshëm që të mos bëj që të tjerët të mëkatojnë ose të gabojnë vetëm për shkak të dobësisë sime, mungesës së maturisë, mungesës së urtësisë, mungesës së bindjes, mungesës së kthimit te Perëndia. Duhet të jem një person që di të mbaj vendin tim, modest, i ndershëm në çdo gjë, në mënyrë që të tjerët të mos gabojnë për shkak të sjelljes sime, qoftë duke më dëgjuar apo duke më parë, sidoqoftë sjelljet që un kam, konkrete apo abstrakte po ashtu, që personat e tjerë të mos i perceptojnë këto gjëra tek unë, që më pas të mos bëjnë një gabim apo një mëkat. Prandaj ne duhet të bëjmë që të tjerët të kenë respekt për ne, të jemi të sinqert, të drejt, të themi të vërtetën gjithmonë, të jemi të ndershëm në të gjitha aspektet, që të tjerë të shohin këto gjëra tek ne dhe kështu që personat e tjerë do të na respektojnë dhe nuk do të bien në kurth. Kjo është pra, kjo gjë e të bërit të tjerëve që të mëkatojnë është kur djalli i vendos tundime dikujt që ka një dobësi dhe djalli i vendos tundimin aty që personi të bie. Kjo është pra, ne duhet të sillemi si bij të Perëndis. Si bij të Perëndis, për të mos fyer askënd dhe për të mos bërë që të tjerët të shkatrojnë jetën e tyre shpirtërore për fajin tim, për shkak të veprimeve të mia të këqija, të folurit të gabuar, mënyrës sime të proceduarit. Kjo është motër. Mirë, motra na lexoi diçka këtu lidhur me idhujtarinë e popullit, apo jo? Këtu ndoshta pyetja që motra bëri nuk lidhet drejt për drejt me atë që lexuam. Këtu lexuam se Mojsiu ishte në malin Sinai duke folur me Perëndin, dhe populli i Izraelit rrinte në kampe, dhe duke qenë se Mojsiu vonua 40 ditë dhe 40 net në Sinai duke folur me Perëndin, populli u dëshpërua dhe i tha Aronit, Aroni ishte vllai i Mojsiut, dhe Aronin Perëndia do ta emronte më vonë si prift. Pra populli i tha Aronit, Mojsiu na braktisi. Na nxori nga Egjipti, tani jemi këtu të braktisur në shkretë të tir, dhe ai shkoi dhe nuk duket më, tani jemi këtu pa Perëndin, kështu që le të bëjmë diçka, le të bëjmë një Perëndi për ta adhuruar sepse ndihemi vetëm. Kjo ishte ajo që populli i tha Aronit. Atëherë Aroni u bind nga populli dhe i tha të gjitha gravet të jepnin stolit, bijuterit, duke qenë se ishin stoli prej ari, çdo gjë ishte prej ari, ai tha mi jepni të gjitha ato që keni dhe i shkrin dhe i kthyen në një viç prej ari.
kthyen stolit dhe Aroni u tha: "Shikoni Perëndin tuaj, ky është Perëndia që ju nxori nga Egjipti. Sigurisht që Zoti u zemrua, Perëndia ynë u bë xheloz. Si mundej populli të bënte këto gjëra?" Perëndia ndëshkoi ashpër popullin, ndëshkoi Aronin. Mojsiu kur zbriti nga mali, i tërhoqi vëmendjen Aronit, si ishte mundur që e kishte bërë këtë gjë, kishte bërë xheloz Zotin, ishte treguar mos mirënjohës, nuk ishte treguar falenderues për faktin që Perëndia i nxori nga Egjipti dhe i mbante aty, dhe si mund t'i bënin këto gjëra. Kështu që Perëndia u zemrua shumë me atë idhull që bën, me viçin që ju kushtoi shumë, nga aty e tutje i kushtoi shumë kjo gjë popullit, sepse Perëndia gjithmonë ishte i ndërgjegjshëm për atë që ata kishin bërë dhe për mëkatin e idhujtarisë që kishin kryer. Aty Mojsiu i thot Aronit: "Populli të bëri ty të mëkatosh. Prandaj them, kushdo që bën të tjerët të mëkatojnë është sepse ai vetë mëkaton dhe i bën të tjerët të bien në mëkat." Populli kishte mëkatin e të qenurit të pabindur, të mos vlerësuarit të Perëndis, të mos falenderuarit të Perëndis për asgjë, gjërave që kishin parë nuk ju dhanë rëndësi, nuk u interesoi asgjë. Dhe kështu që i than Aronit: "Na kanë braktisur këtu, na bëj një perëndi." Pra populli e bëri Aronin të mëkatonte dhe ai ra po ashtu në mëkatin e idhujtarisë. Kjo ishte ajo që ndodhi. Duhet me raste ta lexojmë njëkohësisht, sepse ka persona që akoma nuk e kanë lexuar Eksodin, që është një libër shumë i bukur dhe interesant për t'u lexuar.